Kushtet e favorshme atmosferike kanë bërë që edhe kjo fundjavë të jetë e frekuentuar nga pushuesit në Shëngjin. Në shtator ka më pak pushues dhe është më qetë, ndaj edhe janë të shumtë ata që preferojnë që pushimet t'i bëjnë pikërisht në këtë periudhë. Në shtator se kemi punën asaj, se kemi gjëbëzit, se ne vin nga jashtë, edhe po që punë kemi përzjell ata dhe jemi ardhur. Pse pikërisht në shtator pushim? Pse pak ma pak gjene, ma pashte, ma qashto. Në shtator se është ma qëtësi pak, edhe në datë moshuarit e gjenë vetën ma mjenë qëtë kohë, në qëtë periudhë me ardhë, me pushu pak ma mjerë. Kene arë se është ma pushim, qëtësi, për pensionista, edhe është ma lirë, shumë bukur. Ndërko kushtet e mira akomoduese, pastërtia dhe mikpritja, duke që janë disa nga arsyet, pse shumë pushues i kalojnë pushimet në Shëngjin. Mirë, nuk është keq, mirë, faleminderit. Ne jemi të kënaqëm. Po, si të them, për një dy javë do të rrije, tani si të merr kohën, ndoshta edhe vazhdojmë, nuk është keq. Mirë. Pse i keni planifikuar pushimet pikërisht në shtator? Jo, për atë tash mos e sem kërkoj falje, po unë jam prej majit, thoya ve këtu. Keni bërë vazhdimisht. Po. E kemë ndoshta edhe po të tregoj tash nëse nëpërmjet të informacionit, e kemë edhe shtëpinë tonë, na kanë bler çunat ose djem, si thojmë ne. Po rrim këtu më shumë. Ja, qyse prej majit kom fillu, kam qenë qeshorën, korrekin, gusht e tash dhe shtatori. Oshë ndërtu mirë, presin mirë, qëmimet janë pak të shtrejta, po ja dolmi dhe qysh. Sa ditë do rrini? E kemi kry me sotën, është dita e fundit, 8 ditë e kemi bo. Po, mirë. Po e ka, tash më basë, së mund me qenë këtë të kënohë që se varët e banesat për shemën, së janë bashkë kompletune, gjithë shka, mirë po, kure me ndojmë se është kure shkurt për të kalua, e kalujmë keqështë. Mirë, po kalujmë, mirë, për në presin, kresanat në regullë. Edhe ushqimi, edhe gjitha jenë në regull këtu, bregdeti është në regull. Na pëlqen Shëngjini, ta në herë vim këtu në pushime, është mirë. Ky sezon turistik ka regjistruar një numër të lartë pushuesish në bregdetin e Shëngjinit.